public alleged in media scholars. Tu sonte do këtë dhe prezentur së da t'il, të cilët luruaj në blerët kulturore shqiptare edhe në diasporë, duke i kultivuar ato, duke i përcjellur pres pas presi të fëmijët shqiptarë që vitën në diasporë, por që luajnë kulturën dhe traditat e prindërve të tyre. Dhe me një pasti Shoqërinë Kulturore Artistike Iliria nga München, Gjermanisë, e cila do paraqitet me dy këngë dhe një vallë.